Çfarë masash ka marrë Shqipëria për të përballuar çdo lloj rasti rreziku? Mendoj se pas shpalljes së gjendjes së emergjencës në nivel global nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, duhen marrë masat më të forta të mundshme, sanitare dhe epidemiologjike, për të parandaluar këtë virus për të penetruar në vendin tonë. Aq më tepër, kur tashmë janë konstatuar dy raste në Itali në Fqinje, po ndoshta edhe në vende të tjera pranesh. Unë mendoj se është koha për të marrë masat më të forta. Shqipëria ka një eksperiencë në raste të tilla, sikurse ka qenë parandalimi i suksesshëm i SARS-it dikur, por është e rëndësishme të theksohet që çdo nënvlefësim mund të jetë me pasoja kritike, dhe unë shpresoj dhe inkurajoj marrjen e masave më të forta parandaluese. Keni marrë informacione nga institucionet përkatëse, zotë Meta? Kanë marrë ato jemi në një proces komunikimi. Mendoj se rastet në Itali dhe ndoshta edhe një rast në një vend tjetër Fqinje tregojnë shumë qartë që ne jemi seriozisht ekspozuar dhe duhet të parandalojmë me çdo kush dhe me çdo mjet depërtimin e këtij virusi në vendin tonë, ashtu si kurse theksova edhe më parë, Shqipëria ka qenë shumë e suksesshme për të parandaluar SARS-in për para 16-17 vitesh, dhe i kemi gjitha mundësit në rast se të gjithë bëjnë detyrën me përgjegjshmëri maksimale. Faleminderit.